Bashkimi Evropian përcakton atë që cilësohet e drejta për të haruar në rrjetin online. Gjykata e BE-s për drejtsinë vendosi që nëse një person ka postuar diçka në Google dhe më vonë nuk dëshiron që ai postim të shfaqet më në kërkimet në internet, ai njeri ka të drejtë të kërkojë fshirjen e tyre. Vendimi i gjykatës u mor pas rastit të një qytetari spanjoll i cili kishte kërkuar që Google të fshinte të dhëna që dilin nga kërkimet për të, pasi e cilësonte cënim të privatësisë. Gjykata Evropiane e Drejtësisë nisi procesin në fjalë pasi shtetasi spanjoll ishte ankuar se një njoftim i bërë shumë herët prej tij për shqitjen e banesës vijonte të shfaqet në internet. Pas një gjyqi maraton mbi këtë çështje, gjykata vendosi që Google të fshijë rezultatet e kërkimeve kur kjo u kërkohet nga njerëzit e thjeshtë. Vendimi sankcionon që postimet e papërshtatshme dhe ata që u ka kaluar koha duhet të fshihen me kërkesën e individit. Vetë kompania Google e ka cilësuar censurë këtë vendim.